Qetësori fituesi Big Brother 2 bësërish pjesë e këti formati mbrëmjen e djeshme dhe nuk ka humbur as pak kohë për të futur në loj, duke sulmuar Luizin përmes pikës e ti të dobët Kiarës. Pas përfundimit e primit, Kiara u përfshin një diskutim me Olta në lidhje me sulmet e saj për lidhjen e Kristi dhe Kejsit, të cilat si pas moderatores mund të kenë ndikuar edhe në perceptimin që Sabiani ka krijuar. Konkretisht, Kiara ju referua debatit Oltës me Kristin pas ditën e djeshme për të cilën moderatorja tha se ndryshoi atmosferën e shtëpisë. Në këtë moment, qetësori ndërhyri në bisedën mes tyre duke kërkuar lejtë të përfshihet. Ai ju drejtua në fillim Kiarës duke nisur një diskutim paralelisht edhe me Luizin. Këngëtari ju drejtua duke thënë se ai është i vetëdijshëm se kur duhet dhe kur nuk duhet të bëhet pjesë e një debati, duke i bërë të qartë se rregulloria nuk e lejon të flasë për ngjarje që ka ndodhur para se ai të bëhet pjesë e formatit, pasi kjo konsiderohet informacion nga jashtë. Por nga ana tjetër, qetësori tha se ka të drejtë të përfshihet në debatet që ndodhin në shtëpi, për të dhënë mendimin e tij, ndërsa në fund ju drejtua Kiarës, duke i thënë se po fliste si perëndesh.